Njeriu që është kapur në përgjime të Prokurorisë së Posaçme, tek ndërhyn te prokurori i SPAK-ut dhe drejtori i Përgjithshëm i Policisë së Shtetit, për të liruar pronat e sekuestruara të babait të Suel Çelës, ky është fundi i botës. Dhe këtë e ka bërë parafolësi që ishte këtu, në këtë foltore. Është në përgjimet e Prokurorisë së Posaçme, si njeriu që ndërhyn te prokurori i SPAK-ut dhe merr përsipër të ndërhyjë te drejtori i Përgjithshëm i Policisë së Shtetit, për të liruar pronat e sekuestruara të babait të Suel Çelës, kapos së bandës së Elbasanit. Është ai atje. Dhe ky që është sot drejtues i SPAK-ut, ka një detyrë: atë dosje që e mban të fshehur apo të fjetur, t'ia vërë emrin si të dojë, do të duhet ta çojë përpara, sepse shqiptarët do të duhet të dinë se kush vjen në këtë foltore dhe bën teatër me ndarjen e pushteteve. Ndarje pushtetesh do të thotë t'i mos ndërhysh prokurorit apo prokurorisë për të lehtësuar grupet kriminale. Dhe këtë s'e ka bërë ky krah, e ka bërë kryetari i grupit tuaj parlamentar. E sa për moskuptimin tonë të vendimit të Gjykatës Kushtetuese, të të japë leksione të së Drejtës Kushtetuese Taulant Balla, është dy herë fundi i botës. Po, po, njëzëri, 8 me 0, Gjykata Kushtetuese i ka thyer hundët kryetarit tuaj dhe juve të gjithëve bashkë, që dilnit studio më studio dhe thoshit që ministri nuk pezullohet, sepse ka status të barabartë me deputetin. Dhe Gjykata Kushtetuese thotë: “Paraprakisht, gjykata vlerësoi njëzëri se imuniteti i ministrit rregullohet nga nenet 103 dhe 73 i Kushtetutës. Në regjimin kushtetues të imunitetit të ministrit, ashtu sikurse të deputetit, nuk përfshihet garancia e parashikuar në nenin 242, pika 2, të Kodit të Procedurës Penale, sipas së cilës masa e pezullimit të ushtrimit të detyrës nuk zbatohet ndaj personave të zgjedhur sipas ligjit elektoral”. Pra, për 2 muaj ju keni mbajtur peng kërkesën e prokurorisë për arrestimin e Belinda Ballukut, me argumentin antikushtetues se SPAK-u ka shkelur ligjin që ka pezulluar zëvendëskryeministren tuaj. Prandaj, përpara se të vini dhe të shisni... Dhe nuk ka asnjë vendim që t'i ketë dhënë të drejtë Kryeministrit. Asnjë vendim! Katër gjyqtarë, thotë, nuk përfshihen në imunitet. Nëse doni më shumë... Ta përfundojë fjalinë. Nëse doni më shumë garanci për ministrat, ndryshoni Kushtetutën, ndërsa katër të tjerë kanë thënë që po, lejohet pezullimi i ministrave, por kërkohet autorizim nga Kuvendi. Këta të katërt do të duhet të na justifikojnë ku e bazojnë këtë në Kushtetutë dhe po presim zbardhjen e vendimit. Por në asnjë rast Gjykata Kushtetuese nuk ka thënë: nuk lejohet pezullimi i ministrit, Kryeministrit apo zëvendëskryeministrit. Sa për autoritetet e tjera, jua ka shpjeguar latinisht gabim Ulsiu, sepse anëtari i Gjykatës Kushtetuese, Avokati i Popullit dhe kryetari i Kontrollit të Lartë të Shtetit, sipas Kushtetutës në fuqi të Republikës së Shqipërisë, lejohen të pezullohen nga detyra. Madje, po të kishin status të barabartë me Belinda Ballukun, si të pandehur, sot që flasim do të ishin automatikisht të pezulluar, sipas Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Por ju doni Kushtetutën e Republikës... E mbarova. Kushtetutën e Republikës së Korrupsionit. Ne flasim për Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Faleminderit! Zoti Taulant Balla.